Te progresi apo te regresi. Në aspektin teknik dhe mrekullitë shkollës Asdreni është një shkollë e mbajtme jashtëzakonisht mirë, nuk diskutohet, është një shkollë që funksionon me gjitha të mirat. Mirëpo, unë e marr shembull shkollën Vasil Pashko, ku kom punu unë vetë në të. Aty asnjë nxënës kurrë nuk përjashtohet prej shkollës dhe funksionon shumë mirë. Kërkoj unë jashta shkolla, jashta aspektit teknik unë kërkoj dashuri ma tepër në shkolla. Nuk e kem keq as Rami Sadikun, as 8 Marsin, as mos shkolla tash mos të harroj Dardaninë. Mirëpo unë në shkollë. Edhe Lida Prizrenit është mirë sepse jam pjesë e këshillit prindër. Te Lida, te Lida Prizrenit është drejtoresha, është e mirë, e përkrahim në maksimum. Aty është një keqe si dy tre nxënës që i kanë pas me energji negative, ishin gati me ja hup rejtingun shkollës, se është një shkollë mrekullueshme, është një shkollë me një staf jashtëzakonisht mirë dhe po më vazhdon ajo traditë cila është dhe ka me shkëlqy sigurisht. Thom, shkollat e shtetit mirë i kemi. Gjimnazja është e mbajt primatin e shkollave të mesme? Nuk isha thonë. Cilin e sheh prej shkollave të mesme? Shkolla mesme, gjimnazin, mjekësisë? Mjekësia për momentin, sepse për nga numri i nxënësve që absorbojnë, shkolla e mjekësisë dhe gjimnazit po e gati ke mjekësia merr veç ma tepër të mirë ato, mirë po mirë është që ajo po vazhdon tutje. Gjimnazi ka ndoshta struktura, nxënësve ndoshta faktorë tjerë.